30 shqiptarë që shkelën në rregulla lëvizjes në zonën Schengen si dhe kërkuan azil në vendet e Bashkimit Evropian, Francë e Belgjik, u riadhësuan nga policia. Zëvendës ministreja e Brendshme Rovena Voda tha se qeveria po arton një dokument politikash për migracionin për të frenuar azil kërkuesit. Po punojmë bashkë me institucionet e tjera për të hatuar një dokument politikash për migracionin me qëllim duke parë këtë fenomen në një këndvështrim më gjithëpërfshirës, por edhe për të mundësuar dhe ofruar zgjidhje për të gjithë ata qytetarë që i janë drejtuar kësaj rruge si të vetmes rrugë zgjidhjeje për të për jetesën e tyre. Voda u bëri thirrje qytetarëve që të mos tentojnë për azil, pasi nuk do të mund ta fitojnë atë. Ky është operacion i parë, por operacionet e riadhësimit gjatë vitit 2018 do të vazhdojnë me të njëjtin ritëm, madje me një ritëm edhe më të lartë se ai viti 2017. Të dhënat e autoriteteve franceze për vitin 2017 tregonin se shqiptarët kryesonin listën e personave që kishin kërkuar azil, duke lënë pas edhe personat që vinin nga vendet në luftë.